kanë britur, besoj e kanë konsumuar dhe kafen e tyre se Gafredo. Ju kemi lënë goxha kohë, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Edhe kënaqësi që ju kemi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jemi me dy kolegë sot, me Leonard Karajn nga gazeta Panorama Sport dhe me Enos Karçon nga televizioni publik shqiptar. Do të flasim për zhvilluet kryesore sportive, nisim me ato të mbrëmshme të Champions League. Me fitoren e Barcelonës. Jo, me humbjen e Bayernit. Më shumë sepse ajo ka mbështypjen se i ka lënë edhe shijen më të hidhur tifozëve të shumtë që janë me Bayernin edhe me Gjermaninë këtu. Për fat mirë Eno nuk është. Isha të do të flasim edhe për fitoren e Juve, sa po jo. Unë bashdoj të jemi qetë deri në gjysmë finale, aty ku do filloj presioni shumë i madh, sepse pastaj diferencat janë të ndjeshme dhe është e vështirë shumë të arrijet misioni. Megjithatë, me rezultatet e mbrëmjes së ndjeshme, posaçërisht Bayernit me Neut, mund të ndodhë gjithçka. Shorti mund të jetë shumë dashamirës për Juventusin. Mund të ndodhë gjithçka në ndeshjen e kthimit, duke parë fitoren e Portos 3-1 dje me Bayern. 3-1 është. Mund të ndodhë që është rezultati. Monakoja fiton 3-1 me Juventusin. Jo, kjo nuk ndodh. Kjo nuk ndodh, por 3-1 mund të ndyset. I vendosën bastet. Kuotimet i përcaktuam ishte të vini ishte i lumtur për fitoren e Juves, kështu që jo, jo. Jo, nuk ashtë neutral. Vini i shef ndeshet nga televizori me neutralitet. Pra, kur një interist nuk ndodh që të gëzohet përgjithsisht për fitoret e Juves, apo jo? Absolutisht, jo. Madje janë të parët që shpresojnë një hap falës të kampionve të Italisë. Në fakt... Nardi ti vetë me kë... Unë jam dashamirë si Milanit, që se vërteta vuaj për disa vitesh. Si puna ime. Vuaj, por nese, realisht dhe më thënë, ajo që më tingullet dhe më thënë surprizu se gjatë këtyre dy ditve të Championsit, ishte humbja e papritur e Bayern, sepse normalisht dhe më thënë nuk është se parashikohej që të ishte ai Bayern që bën tre gafat të papara. Të hunte bindshëm duhet në këtë rast. Dhe më thënë, atë thikën aty në kockë për gjithë bavarezën. Jo, humbje e bindshme. Jo, si që ishtë nuk e... Dhe ajo fitore, e në mosë mërzit, e çale e Juventusit me Monakon, përsi dhe penaltia dhe më thënë... E çale, sepse na dolen Luciano Moxhat edhe në Europë që manipulojnë gjyqtarët në i farë mënyre. Luciano Moxhi ka një merit madhe, i ka dhënë një justifikim gjigant interistëve. Në çdo moment shfaqet, edhe kur nuk është, edhe kur ishte... Rezultati mbizotron mbi gjithçka në fund të fundit, pavarësisht ecurist apo jo? Sigurisht. Ajo që ka rëndësi është që është skuadra vetme që përfaqëson Italinë dhe të gjithë duhet të shpresojnë që Juventusi të vazhdojë kështu për t'i dhënë një shans skuadrave si Interi, Roma, Fiorentina, të kemi një skuadrë më shumë në Champions. Ka janë dashamirës në vetvete, shikoj ne i keq kuptojmë. E vërtet është, por të shumtë janë tifozët e Gjermanisë dhe të Bayernit këtu në Tiranë, cilët janë zhdukur gjatë ditës gjatë mbrëmjes së ndjeshme dhe unë kam parë reagime ironike, kryesisht në rrjetet sociale që tallnin Bayernin. Gjithsesi, nuk është një rezultat vini i pa kthyeshëm, domethënë, për më tepër kur fletet për Bayernin, që skuadra që ka treguar që bën 7 dhe 8 gola, ndaj cilës do skuadër. Mbrëmja e ndjeshme ndoshta ka qenë një nga ato negativet për të mbajtur mend gjatë gjithë ditës. Çfarë ndodhi në fakt me këtë skuadër? Nuk ishte Bayern, pik. Nuk ishte se kishte në një filozofi. Gaboj Boateng, gaboj Dante, do më thonë dy shtyllat e mbrojtjes. Dante në fakt ka një sezon të tërë që gabon me Bayernin, por ishte se vërtetës është një lojtar që... Po dakor, po s'bje në sy shumë, sepse Bayernin në Gjermani, si të thua, superfuqi, edhe nuk para bje shumë në sy, do më thonë, kjo pjesë. Kur del pasaj në Europa aty, do më thonë, ku ato, si të thua, e kujlibrat janë disi më të mëdha, më të pashë, më të... Gjermanët nuk mërziten në gjysë finalet botrorit, kur Dante bënd të ato gafat dhe morën fitore. Mos talo, mos shko, ka që... Që që nuk kam pësit mërziten dhe këtër, nuk dhe shkoj. Mos shko, ka që njerë këta një të Brazili. Mos shko të Brazili. 3-1 i Portos është një rezultat për nga përmasat i pa justifikushëm për Bayernin e Munich, sepse që do t'ishte një ndeshje e vështirë. Në Dragao, kjo ishte shumë e qartë, sepse Porto ndoshta ka skemën dhe është skuadra taktike më e vështirë nga gjitha skuadrat që janë pjesëmarrëse tashmë në Champions. Ka një lojë taktikisht shumë brillante dhe është mjaft e vështirë që ta thyesh. Kështu që unë mendoja që kjo do ishte një ndeshje e vështirë. Për masat e humbjes, apo edhe humbja, pastaj është
pa justifikueshme për Bayernin, por thash 3-1 ashtu sikur se përmendi dhe Leonardi, 3-1 është një rezultat që Bayern Munich mund ta kthej, sepse bëjmë fjalë për një prej superfuqive të futbollit evropian, siç është Bayern Munich dhe një skuadre që është okay, e fort, por nuk është ndër më të mirat e kontinentit evropian siç është Porto. E qartë. Ajo që më bëri përshtypje më dije edhe që në një farë mënyrë, ajo që më bëri përshtypje edhe që në një farë mënyrë më kënaqin, nëse do ta quajmë kështu, ishte që dy golçi decisiv u shënua nga një lojtar i Interit. Është kënaqësia vetme që mund të keni në këtë lloj kompeticionesh. E rëndësishme që në sport të gjesh detaje që t'japin kënaqësi pavarësisht skuadrave dhe emrave. Një lojtar i Interit të cilin këta e dëbuan domethënë në Bayern Munich. Po, si ishte i pa hapur. Edhe ne kishim harruar që ishte akoma, e kishte harruar edhe Dante siç duket. Përveç jush. Megjithatë, mungesa që kishte Bayern ishin goxha të rëndësishme, ëh, flasim për Robben, Ribery, Schweinsteiger, mungesa që e penalizojnë skuadrën, qoftë Bayern Munich, qoftë Paris Saint-Germain, se do dalin edhe te Parisi, ishin mungesa shumë të mëdha, edhe ato që kishte Paris Saint-Germain. Dhe humbja me të tilla shifra në Paris i atribuohej pikërisht mungesave të luksit që pati edhe skuadra pariziane. Unë nuk mendoj që Paris me këto lojtarë mund të bëjë përmbysjen në Camp Nou, por do të jetë shumë herë më dinjitoz se sa skuadra që u shfaq mbrëm në Parc des Princes. E qartë, pra në një farë mënyre humbi Bayerni dhe fitoi Barcelona, mund të themi, për ndeshjet e mbrëmshme. Po, do më thënë normalisht, në qëse parashikimeve të jepni një Barcelona dhe një Bayern fitues, ishin parashikime për gjysëm, sepse fund-fundi do më thënë kemi vetëm Barçën që po thuajse unë shikoj domethënë të kualifikuar, nuk shikoj, nuk pres në çudi domethënë që ndodhi në ndeshjen e kthimit. Realisht do për hir të futbollit do të shijoja që të kalonte edhe Bayerni, pavarësisht se nuk kam ndonjë simpati të veçantë të si skuadër, edhe për faktin domethënë sepse finalja e Championsit luhet në Gjermani, nuk do ishte mirë them unë domethënë që një skuadër si Bayerni të shkonte. Sikur nuk konceptohet që Bayerni të mos ecë më parë. Nuk e shikoj do të shkon ta çosh Bayernin në finale apo do të shkon një përplasje Juventus Bayern që pastaj atë pas më vet. Shikoj sa dasha mirë se janë. Shikoj sa dasha mirë se janë. Në çfarë gjithmonë nëse do kualifikohej Juventus. Nëse në gjysmë finale shkon. Tamam në qoftë se Real Madrid, Bayern Munich, Barcelona dhe Juventus, ne do kemi gjithë justifikimin e mundshëm edhe në qofse eliminohemi. Ja, urdha. Sepse janë të gjithë të fortë së bashku dhe njëri do dalë. Që ne të kemi një shans dhe pastaj të ojë që pëse nuk fituar. Po të Juventusin dhe Juventus i eliminohet, pastaj që do në thoni? Po pra, po të dali mirë. Mirë, do të kemi një shkëputje të shkurtë publicitare, rikthehemi pas pak për të folur për futbollin, për Champions League-ën, do të flasim pak edhe për derbin e Madridit, Atletico Real luajtur të martën dhe më pas edhe për vendimin e pritshëm për Shqipërinë në kast të Lozanës. Jemi rikthyer. Është pamundur të mos përfshihet tifozëria, ndjesia e tifozërisë në rastet kur flitet për sportin, është pamundur të jesh plotësisht teknik. Megjithatë, kur do të flasim për përballjen e Shqipërisë dhe Serbisë, një nga ngjarjet historike, duhet thënë, e cila unë jam e bindur do të shënohet edhe vit pas viti si një ndër ngjarjet jo të mira të ndodhur realitetit shqiptar, tashmë ka ardhur momenti i vendimit decisiv, ka shumë të pritur, diskutuar me efekte kundra gjatë gjithë kësaj periudhe, çfarë mendon se do të ndodhë? Si do të jenë pritshmëritë realisht? Shikoj, tani spektatorët e shumë që po na ndjekin dhe që ndjekin këtë emision, ndoshta do marrin pak inat, po unë do dua domethënë që të jem me këmbë në tokë. Jo me këmbë në tokë, po të jem më tepër realist se sa tifoz dhe të lë pas ato emocionet, ato patriotizmi, nacionalizmi që neve na fatkeqësisht na përshkon shumë domethënë kur bëhet fjalë për ndeshje të tipit domethënë Ballkana, sepse jemi kështu. Duhet të kuptojmë domethënë që është një vendim thellësisht teknik dhe thellësisht ligjor. E para një herë sepse kemi të bëjmë me arbitrazhin. Dhe para sa un kam dieni, jo thjesht domethën për shkak të gazetarisë, por edhe për shkak të profesionit si jurist që kam, është se kemi të bëjmë me një trup gjykuese, e cila në radhë të parë merret tenton në një farë mënyre që të gjejë një, si thua, një të mesme të përbashkët. Vetë fjala arbitrazh tenton domethën që të kënaqë të gjitha palët. Kjo është. Dhe në radhë të dytë është arbitrazhi sportiv që ka lidhje shumë me pjesën tjetër. Dhe në radhë të dytë është një shkallë e fundit e gjykimit kur vjen puna për pjesën e sportive. E perifrazuar është një lloj gjykate e lartë. Dhe kur vjen puna këtu, nuk është se çështja merret në themel,
Në sensin, nuk është se do gjykohet dhe një nga e para gjithçka që ndodhi në 14 tetor në Beograd. Arbitrazhi sportiv do marrë parasysh të gjitha faktet që janë cituar dhe janë thënë gjatë seancave që janë bërë në Komisionin Etikës dhe në Komisionin Apelit. Dhe do vendos vetëm mbi atë bazë. Pra, nuk duhet presim që tani do shkojmë në arbitrazh neve dhe arbitrazhi do marrë parasysh faktin, domethënë që pati racizëm aty që të gjithë e panë, por problemi është domethënë që UEFA nuk e morë. Sepse pati edhe mos marrin në konsiderat nga UEFA, apo jo? Absolutisht, po prandaj kjo është problemi domethënë. Ne nuk duhet presim që tani pse nuk i mori UEFA do t'i marrin arbitrazhi. Jo, arbitrazhi do marr parasysh vetëm ato gjëra për të cilat është diskutuar tashmë në Komisionin e Etikës dhe në Komisionin e Apelit, sepse është një lloj shkalli e lartë, nuk merr çështje në gjykim për ta gjykuar të gjithë nga e para. Pra duhet kuptuar dhe duhet bërë kjo ndarje, apo sepse ne mendojmë se do të zgjidhet procesi i cili jo, nuk do marrë në dom arbitrazhin, duhet të kuptojmë një gjë, është një lloj gjykate e lartë, gjykate e lartë ku merr një çështje, nuk është se fillon dhe e gjykon nga fillimi, nga aja, sepse ka kaluar shkallë në themel, por gjykohet mbas vendimit të dhënë nga dy komisionet e UEFA-s. Gjykohet ato që kanë dhënë vendimet. Po në fakt Eno ka ndodhur që Lozana, pra kasi Lozanës të hedh poshtë. Ka ndryshuar vendimin. Dhe unë shpresoj shumë që kjo të ndodhi, pavarësisht se është vërtet e vështirë, siç tha Leonardi, kërkohet një ose precedenti Rusisë nëse mund të merret me banën, nuk është të çumta mama shumë. Nuk është idealisht i ngjashëm dy rastet. Pavarësisht se ne do ta pretendojmë si precedent atë çfarë ndodhi në Rusi, por, sikur se ka deklaruar dhe Gjani De Biasi, është e vërtet shumë që Rusia ka tjetër ndikim në UEFA dhe strukturat e saj, dhe ndryshe ka Shqipëria ashtu sikur se çdo vend e fuqishëm europian dhe vendet e vogla. Kjo është e ditur dhe nuk është një hera parë që thuhet, qoftë edhe nga një trener si Gjani De Biasi. Por, ajo që mendoj unë është që nuk është vështirë të gjesh një të mesme të përbashkët që të kënaqë të dyja palët, sepse të dyja palët nga dy vendimet e UEFA-s kanë dalë të zhgënjur. E mesmja do të ishte ripërsëritja e ndeshjes. Gjë që s'ka për ndodhur. Gjë që s'ka për ndodhur ose vështirë të ndodh. Kjo është opsioni më pak i mundshëm nga të gjitha ato që janë elaboruar, domethënë edhe nga analistë ndryshëm që ndeshja të riluhet. Që s'ka mund ndodh, por kjo është opsioni më pak. Shikoni, nëse ne do duam që të gjejmë domethënë realisht për t'i dhënë vetes të drejtë, nuk ka shumë nevojë. Mjafton domethënë që Antonio Rigoci, që është avokati jon dhe në lumtimet tona është ndër më të mirët në botë, jo në Europë. Realisht, domethënë federata në rastin konkret mund ta kritikojmë për shumë gjëra, por në rastin konkret ka bërë një zgjedhje absolut optimale. Dhe ai është një nga personat domethënë për cilët është marrë shumë me këtë pjesë. Mjafton dy gjëra. Fotografia e atij tifozit që qëllon me storm mbi balën. Dhe momenti kur futen lojtarët tan në tunelin e dhomës dhe shkon ai me kapuçë të zi dhe qëllon me canën në mjafton kaq. Edhe fakti që Bogdanov ishte në fush. Po, unë po them vetëm kaq. Mjafton kaq që neve të pretendojmë me gjithë drejtën e Zotit të vendose drejtësia, drejtësia. Se në këtë rast duam drejtësi. Nga gjithmonë por këto dy momente nuk u shkruajtën fare në raportet e delegatit të zhgueshëm. Edhe pse janë fakt. Po, edhe pse janë fakt. Edhe pse në seancën e apelit Antonio Rigoci ja ka treguar domethënë. Kjo është që këto gjëra ndonëse na penalizojnë në një farë mënyrë. Ju falenderojmë shumë, do të flisim shumë më tepër për këtë çështje, sepse është shumë gjerë, por do të kemi kohë për të folur sepse sipas raportimeve duket se do të kërkoj kohë, nuk merret vendimi nesër. Nesër nis shqyrtimi praktikisht. Sot është bisedime nesër është parlamentare, por vendimi ndoshta ashtu sikur se edhe në është parlamentuar në shtyp sot për 30 ditë ndoshta mund të zgjas. Megjithatë, nuk e di se si. Ata mund të surprizojnë, ta xhirin edhe nesër, domethënë edhe të bëjnë. Ti ka lëshuar çmërin tonë. Edhe ti mbyllim llogarit. Faleminderit. Faleminderit të dyve. Edhe ditë të mbar, e në fakt do të kalojmë një tjetër bisedë të rëndësishme, prandaj do të na duhet të shkëputemi me një hapësirë muzikore. Ju mos u largoni sepse do të flasim për postën shqiptare, le të themi, të gjitha reformat të cilat vinë së fundmi.